çfarë pune ka bër Abi Maltezi? A mund të marrësh, a mund të imagjinosh një pyetje të tilla? Pyetje tjetër. Pyetje tjetër. Gjen sa i kujto pak se ishin aq mediokre sa s'mund të memorizoheshin. Pyetjet ishin jashtë procedurës. Ja, bravo. Ja, bëj një koment avokati, pastaj thash. Ju do dini vetëm kaq. Ardhja e zotit Berisha sot këtu ka rrëzuar dhe masat e sigurimit të mëra mbi pretekstin e mos paraqitjes në prokurori, dhe kjo është rrezikshmëria e së ditës, ku sot i paraqitur në prokurori është në rrezik shtëpie, ka rënë komplet masa e sigurimit dhe të gjitha. Anila, sot në prokurori nuk kishte asnjë pyetje që t'i referoj një provë dhe ne këtë i kërkuam. Depozituat prova të reja zoti Berisha në përpara prokurorëve. Ja, një minutë. Anila, ja ti përgjigj, po ti përgjigj Manil, tani un ka absolutisht se ti për ju do i përgjigj, vetëm keni radhën. Pyetën, për shembull, ke djeni ti për këtë aktin e kontrollit të atij kolonelit apo generalit të klubit Partizan? Një trillim i mirëfillit të tyre. Pse është trillim? Ai akt s'ka asnjë lidhje me privatizimin. S'ka asnjë lidhje me privatizimin. Është mashtrim i mirëfillit të tyre. Ai kontroll është ushtruar sepse generali për një arsye apo për një tjetër mante peng sendin e bler nga pronar. Privatizimi kishte përfunduar dhe me muaj të tëra ai objekt shfrytëzohesh në mënyrë mafioze nga parolaçt dhe ata që paguën dhe parolaçi. Pra, edhe njërë qartësoj që qëndrimet e general Qiriazit nuk kishin asnjë lidhje, sepse procesi privatizimit, e vërteta është, për ata që njohin ligjet, kishte përfunduar 14 muaj përpara, por de facto e drejta e parabledhjes u ishte njohur këtyre 14 vite më parë, që në momentin që u ishte njohur prona. Njohja e pronës në përputhje me ligjit shënon të drejtën e parabledhjes së pronarëve. Kjo ishte një pyetje. Pyetje tjetër, një minutë, se tash do t'i përgjigjem pyetjen, se ti ja, kjo bëri pyetjen po. Pyetja e dytë ishte për letrat me vlerë, vendimin e letrave me vlerë. U përmbajtat mos i fyja. Cila është historia e letrave me vlerë? Është një praktik e dekretuar nga Sali Berisha si ish president në vitin 1995, në atë kohë në shumë vende ish komuniste, propozoi emetimi i tyre në mënyrë që qytetarët të përfitonin diçka, sa do pak, nga procesi privatizimit të pasurive. Gjerë sot, shqiptarët kanë përfituar mbi 300 milion euro nga kjo procedurë. Letrat me vlerë, ai vendim doli një muaj pasi familja Begeja, ose një muaj ta marrim shumë, pasi ishin paguar 90% të detyrimeve shtetërore të familjeve. Në këtë 90%, familja Begeja kishte 40% për të paguar. Pra ishte pagator kryesor. Në 10% që kishte mbetur dhe që doli vendimi, familja Begeja kishte gjithsejt 5% për të paguar në 10%. Jamar Bër Maltezi përfitoi gjithsejt 64 euro. Kjo është e vërteta. Pyetje tjetër. Për sportin. Pse u ndryshua ligji 2007-2008, e drejt, themu ty. Ligji 2005-ës, në përputhje me ligjin e pronave të 2004-ës, i cili dhe njerë, ja u kërkoj njërzisht ta manimen, në një shtati i këti ligji, shkruun, pronat që nuk kthehen, por, dhe rjeshton të gjithë kategorinë e pronave që disponohen publike dhe shtetërore nga shteti. Por në nenin 2 thot se pronat e rjeshtura në nenin 1 nga pika A në pikën V, në rast se propozohen për tjetërsim, i kalojnë të shpronësurit. Këtu merr fund çdo lloj procedure tjetër. Fillimin e tjetërsimit të pronës klubit Partizani e nisi qeveria e Fatos Nanos me Anastas Angjelin dhe Blendi Klosin.
Pra, edhe atë nuk e ka bërë, nuk e ka filluar Sali Berisha. A ju që ishte kërkuesi i këtij procesi, u tërhoq. Pse u tërhoq? Sepse thot avoketi, ka dëshmuar këtu, e ka në dosje këta, avoketit më këshilluar që nuk fiton gjë se ligji i 2004-s ja u jep pronarve këte. Pra, kjo ishte pyetje tjetër. Pse u ndryshua ligji i sporte, më falë, ishte i 2005 u jepet pronarve ose koncesion me kush që të mostoj destinacioni. Pra 2008 e korrigjoj 2007. Po, 2007 u bë që jepet me koncesion në kundërshtim me ligjin e pronave dhe 2008 u rikthyet tek ligji i pronave përsëri duke ruajtur destinacionin. Së fundi, Edi Rama është personi që ka, në qofë se Sali Berisha, nuk ka asnjë firmë në procesin e njohjes, në procesin e kthimit, në procesin e kompensimit, në procesin e parablerjes, asnjë firmë. Edi Rama ka një seri firmash në të gjithë këtë proces. Akuza që i bëhet Sali Berishës se e konvertoj, e ndryshoj destinacionin për të pasuruar jamar për Maltezin, është identike si të thush. Sali Berisha bleu Edi Ramën për të pasuruar dhëndrin e tij. Sali Berisha nuk kishte asnjë autoritet ligjor të ndërhynte, edhe kur ndërhyri për zogun e zi, në qofë se u kujtohet, bëri ligjin, po atë ligj gjykata kushtetuese e anulloi. Mëndë t'ju këto emra të Berisha, emrin e Edi Ramës, në nëse të ngjelit, Patoslanës? Ja u përmena unë emrat, po kur përmena Edi Ramën, vetëm sa nuk u futen në tovolin. E kupton t'ja po jo? Dhe unë i pyeta, u thash, si ka mundësi, po çfarë qenjesh jeni ju? Çfarë qenjesh jeni ju? Që Edi Rama ka firmosur privatizimin, ka firmosur këthimin, ndryshimin e destinacionit, në një kohë kur nuk kishte, pavarësisht nga privatizimi, ishte pronë shtetërore, ishte pronë shtetërore. Si ka mundësi që Edi Rama në urbaplanin përsëri e kalon gjithë klubin në zonë dhe ju së përmend njëherë? Si ka mundësi që Edi Rama firmos le në sheshit ndërtimit dhe ju zguxoni me përmend? Si ka mundësi që Edi Rama firmos le në ndërtimit dhe ju mashtroni? Thoni që i ka firmos Luzim Basha, Basha ka firmos, pa ka firmos Rama dhe Veliaj. Si ka mundësi që ju ignoroni emrin Edi Ramës në një kohë kur gjykata ka dënuar Edi Ramën për shkelje ligji, e ka gjobitur Bashkinë e Tiranës për me 320.000 euro për faktin se edhe pasi, se nuk zbarte lejen, e mori vesh që Jamar Bërmaltezi ishte një nga pronart, edhe lejen e miratuar e blokoj. Gjykata urdhëroi pas në gjitha nivellet që të jap lejen, sepse leja quhet e miratuar. Edi Rama edhe pas saj çonte inspektorin dhe i bllokonte. Atëherë pronarët shkuan përsëri në gjykatë, gjykata e dënoi Edi Ramën me 320.000 euro dhe ky grup i strukturuar kriminal nuk guxon të përmend një herë të vetme emrin e tij. A mund t'imagjinoni ju hetues në botë si këta përveçse në Korenë e Veriut? A mund t'imagjinoni çfarë pyetje tjetër të thelësuar? Zoti Berisha, një nga argumentat e prokurorisë po fashë, jo të lutem. Absolutisht, lutem. Po sepse nuk mund të dëgjojmë ligjërat pafund gjithë dosjen. Një nga argumentat e prokurorisë, nëse s'mund të dëgjosh ti kështaj, do të jam Muhamedi. Është ju keni emëruar njerëz të besuar në institucione për të bërë procedurën e privatizimit, të cilët janë në shërbim të Jamar për Maltezin. A keni një qendrim ju? Pak a shumë. Këto ishin pyetjet. Këto ishin pyetjet. Akt akuza e prokurorisë, zoti Berisha, thotë se ju keni emëruar njerëz tuaj të besuar. Nuk jam studio televizive që bën altoparlantin, po jep këtu në konferencë ty jep para. A keni ju një qendrim për këtë, zoti Berisha? Pritni një minutë.